A dini se syt folin shumë për ju. Syt mund të tregojnë se çfarë personaliteti ju mund të keni. Personat me sy të kapt janë ata ku më shumë se 70% e popullatës së botës i kanë kësaj lloj ngjyre. Personat me sy të kapt janë ata më të sinqertë në botë, më të guximshëm dhe gjithashtu që kanë më shumë përvojë në jetë. Personat me ngjyrën e gjelbër të syve janë personat më të rrallë në botë, ku vetëm 2% të popullatës së botës i kanë. Gjithashtu personat me sy të gjelbër janë personat më të lumtur në botë, gjithashtu më të ndihshëm në disa raste, gjithashtu më së shumti xheloz nga të gjithë tjerët. Janë gjithashtu shumë besnik. Pastaj vjen ngjyra hazel, që është e kombinuar me gjelbër dhe të kaft. Personat me ngjyrë hazel janë personat më avanturista në jetë, që pëlqejnë shumë aventurë. Dhe gjithashtu këta personat janë më të guximshëm dhe gjithashtu që i shikojnë gjona shumë thellë dhe mendojnë. Personat me sy të kalta janë personat më inteligjent në botë, gjithashtu e pëlqejnë shumë sportin dhe fitnessin. Dhe e fundit, personat me sy të zi janë personat që më së shpejti bëhen nervoz. Dhe loja e preferuar e këtyre njerëzve është rreziku.